Lorenc ishte ulur në kopsht dhe po zjente nga zemërimi për sjelljen e Oltës. Nuk mund ta besonte se dikush mund të ishte kaq manipulues dhe mizor. Lorenc ishte përpjekur gjithmonë të qëndronte jashtë dramës dhe konflikteve në shtëpinë e Big Brother, por sjellja e Oltës po i dilte jashtë kontrollit. Ai kishte parë teksa Olta kishte manipuluar konkurrentët e tjerë, duke i kthyer ata kundër njëri tjetrit dhe duke shkaktuar dramë të panevojshme. Lorenc nuk mund ta kuptonte pse ajo po e bënte këtë, dhe kjo e bëri atë vërtet të çmendur. Ai mendoi për të gjitha rastet që Olta kishte tentuar të ngjallte telashe dhe kjo vetëm e zemëroi më shumë. Lorenc e dinte që duhej të ruante gjakftotësinë në shtëpinë e Big Brother. Por po bëhej gjithnjë në më e vështirë. Olta e kishte çuar në kufit të tij dhe ai ishte gati të kaputej. Mori frymë thellë dhe u përpoq të qetësohej. Ai e dinte se nuk mund ta linte Oltën ta merrte më mirë, por ishte e vështirë të mos reagonte ndaj sharjeve dhe ofendimeve të saj.